Shukar Alinamencani në vipjen nge edicia për më në Qipë, specialu në reprezenti Evropa ka unia Kovasho Dialogi Kosova-Serbia, Miroslav Lajçak, taj du emisaria je kotare Franca, javer kotare Germania Raklona, abdive ani Kosovo. Special në reprezenti Evropa Kjunia Kovasho Dialogi Miroslav Lajçak taj godi de jutne vash javruni politika taj siguri pe Germaniako Olaf Scholz taj presidenti e Francako Emmanuel Macron. Rajo Jens Plotner taj Rajo Emmanuel Bon Arakile Kosovake Sherune Ministreja Albin Kurti. Komash Karvakti kotrulje ipe na konfirmingja o specialno bichavno je kun Amerika Kecemi Engo Vasho Dialogi Gabriel Escobar. Beshi pe adikerdilo anu pandle vudara vasho medie anora ipe. Medie nge muklilu je kune tele rekordipja a gjukiri paske, anu oboro i raj paske objektesko. I gjune diveste javeringja gjivdipe tagarnje bara Britaniako Elizabeta Duito, koja sine monarka e luge gjivdipeja anu je kuno tagarni pe. Oabutno tagarnu Charles III olako čavo proklamingete adikergjon Deșefta dive calibe. Elizabeta Duito, sineno tagaripe, efta vărdiș berșa, nu lache bișupanj berșa, lelea o troni, palo javeripe, givdi pesco, lache da desco. E tagarni piravgia e monarchia, precălo ververutne, o pare piravipia o teme, bare britaniaco, palo javeripe, e britaniaco e parandoriaco, palo laco avipe, anu tagarnipe, e poziția e bara britaniaco, javerisali ani lumia. E tagarni Elizabeth sine ano ceca de temesco, taie javer de șuștare temiengo, mașcărlende vie Australia, Canada, taie Jamaica. Palo lako meripe a giukirgiola ca e piravi pe tagani pasco te lielo lako Chavo Charles, kova giukirgiola savatone dive te proclamingiol sarnevo tagarno e tagari pesco. O tagarno Charles Trito proclamingia te adikirgiol deșu efta cale dive palomeri pe tagarnako Elizabeta Duito. Obiđiv di pasko trupo e tagarnako site adikergiol dež dive palojekto dive meri pesko. Taj olako trupo site ovel dikljardo vašo homažija trin dive, ano palati Westminster, taj palo dež dive olake meri pasko i site parungiol, ano Westminster abe ani kapela e peljari paski pigodi e tagarnesko George Šofto. E tagarni biandili e anavea Elizabeth Alexandra Mary Windor, Ani Londra e bishu je ekto aprileja milje njashelu bishu shovto bërsheste. Ira nape informacijen za ranotan, talo shiruno ministri taj ministre Garavi Pesko e Montenegresko Raško Konjević, araklola ani oficialuni vizita ani Kosova e Karipeja Oleske Kosovake homologester Armen Mehaj. Ova gjukerdilo e temeska ceremonija. Garavi Paski ministrija e duje tanengo para fin de ljekani pe ljedi i pesko, komaškar vaktijano jek bešipe je kuno, on diskutinde vašo lačari pe ljedi i pesko ani umale Garavi Paski, sarini vašo aktualune umalja e rajno al nesiguri pesko taj maškar temutne. Raško Konjević trujale konferenca vašo medije bakta kjerge ministre Mehaj, taj vakjergija kajo Montenegro taj je Kosova, silen šukarne ljede i pja kana jek lungo vakti. Numai e shëruni e specializime oficiengu e Katarina Trëndafilova ka adikerel aktiviteti ani gilana bishu jekto septembre. Ano pëngjëri pe Kosovake specializime oficiengu va kirgjola ka e Trëndafilova ka adikerel jek beshipe e reprezentiencare civilne mali pesko ani gilana, ano ramje programesko vaše komunikacija taj realizipe. Ano akaba bešipe ojka vakerel vašo aktualno evolviri pjano hakeske institucije kola piravla sar inika respodine lepući pjenge. Žurnalistija kardile vaše lenkotor ano aktiviteti kova organizingjola, ano ramje programesko vašo komunikipe taj realizacija je specializime ofisengo vakergjola ano penđaripe. Numai ko mashkar vakte adikerili konferencija vašo piravipe pučipesko ano ovipe aku zimjengo kotare je specialuni kriselin Hašim Thači, Kadri Veselita i Jakub Krasnici, vaj inio Recep Selim.
Akale ovipea garavutne akuzimenguano specializime ofisiano HAG, kritikinde ofisie specializime prokuror Jakovašo, trumipe anunikalipe materialiengo. Komaškar vakti prokuror Janglo Penđarde, kajđi koagore vaktesko kova sito 30. septembrija kaleber 6. materialija ka oven gatisarne. A kaja sito konferencija dešu štartu ano pućipe, mamu jo Hašim Thači, Kadri Veselji, Jakub Krasnići, taj Recep Selimi. Koncilije Kosovake dadala rjengu tahara kadi keren jeg bešipe kote a džukerjola te rake na vutne bađakija kaj kotaro lunjako dive te i nargion kiškolo čavore. Inika i sjano mamu ipe institucijenge taje da dalarjenge mangi pasko vašu ačavipe grevako e greva pandar piravjola. Šeruno je da dalarjenge koncilesko je ton demiva kjergeava še radio Kosova kaj pe savatone diveste kadi kerenjeg bešipe da dalarjenge koncilea taj tesine kaj inio dojaver na kao vele vulveripe kotarera i paski riv ta eduki peski sindikata koncili kalel decisipe vašo avune bađakja vašte i nargion očave ki škola. Ko svaki policija informirala ka je arestinge duje persoje kota raktilio lender 2 kilograme narkotikune substanca marihuana. Undrime arestisaleni magistrala Đakova Priština Đikana Sine transportindo je drogan je kvrda etipesko Audi. Turele kontrola o narkotikune substance sekvisti sale, a ini jek jagaki arma dešu štar milje euro love, gati sarne taj duj mobiljune telefonja. E prokuror jake decisipea duj undrime sitom bičalde ano adikeripe, numaj ovipeka procedingjol ani kriseljin. Hari po hari avele i vendeski sezona budžene takione kaštencar. Pe nakipe kadika sar pirabla i buti e kaštencar u talet mazreku kotaru prizrenkuva budberša pirabla ke abuti. Une fanimenderu i RTK-n, televizion RTK, që ka me na vizitu këtu, ne. Une mina me këtë pun, maj familje, maj fmiti, maj në kreti, maj në poshtë mirë. Që sa vite punoni me këto? Ka shumë, do më thonë, prej mas luftës, do më thonë, mina me drunë. Para luftës kom punu me maqinë, do më thonë, me sakicë, me qatë drunë, po fatë zotit kom bo shpi edhe prej maqinëve, do më thonë, kom punu me maqinë, do më thonë, tash edhe, do më thonë, to 25 vite me plasë drunë, po mirë është. A punoni këtë antarë të familjes të të qyshë shkoni? Po, ka dy djemë të punojnë edhe djali vlavit edhe ne punëtore marim, dhe më thonë 4-5 veta punojnë të unë. Kushtë ka dhëmë vëllënet ma shumë ti me marë këtë profesion? Maraki drume, maraki drume, dhe më thonë e kom përfyru me punu me drume dhe e kom njësë me drume. A e keni pa tradiciona, ka pa të baba e tradiciona? Jo, vetë vetiu, dhe më thonë, kom punu me sharë, dhe më thonë, mëse me drume. Qysh përshkon dhe i tash, qysh pe krahasonat për e ullën, pe i fëmirise dhe i tash, qysh e... Oshtë punë e rëndë, do me thonë. Më konë fizikisht i fort? I fort, do me thonë edhe me qatë drunë dhe me prej drunë, do me thonë nuk përnën gjithë kushi me drunë, do me thonë edhe me thine ka me përnu, nuk mund me përnu. Qo është punë e pështirë? Punë e rëndë është. Tash është si vjet pak ma problem me drunë, se edhe nuk po ka drunë, po edhe qmimet pak që i onritë drivatet, zetine, do më thonë qmimet ka njëp, a rogët kurse janë të voglë, do më thonë 250-300 euro, do më thonë duesh mi bo një rogë, mes me ongër, mes me pi, për mi ma një 5 metra drunë, do më thonë, a kështu standart i keni, shara mi prej 3 euro, 1 meter drunë, 3 euro me qatë, do më thonë ata faktikisht bëjnë 6 euro, po. A pa qarë është mi prej, se mi qatë, dikush i qanë të shpia, po. Mirë, e mdërda mirë është.
Sërsi prekalo meteorologja vdivuno sama i sine panglo e brëshineske peripea kote o diveske temperature resle gjipe bishë 8 Celsiusi anomashkare divesko. Numa i nita hara gjukirgjola tovel panglo sama i e brëshineske peripea kote o diveske temperature ka resen kote ro bishë 5 gjipe bishë 8 Celsiusi anomashkare divesko. Va respektu në dikavnea kavasin sa sogat sargjan vashene vipjeng edicia per uvani qip. A ciò è un penacchio per programmare la Repubblica di Serbia, scorate capo.